Përshëndetje, thira këtë konferencë të jashtëzakonshme për mua, por të drejtë për drejtë për shqiptarët, pasi qytetarët e Qarkut të Beratit më njohin shumë mirë. Sot është një ditë e zezë për demonin e dukur të djallit të Beut Surrelit, sepse mbrëm Parlamenti Evropian votoi amendamentin për miratimin e 15 kushteve me 388 vota, ku ndër kryesoret është dënimi i krimit elektoral të Durrësit, të zgjedhjeve fars që kanë ndodhur në Shqipëri, edhe të Dibrës, po kështu marrëveshja zgjedhore dhe implementimi, lufta kundër krimit të korrupsionit dhe të gjitha me radhë, po përveç saj, për shqiptarët dhe për socialistët e ndershëm, është ditë zije, pasi kultura sot është edhe më e varfër, ka ikur një ndër figurat, ka humbur jetën një ndër më figurat e Partisë Socialiste, por edhe të kulturës shqiptare, Mojkon Zeqo, të cilit familjes së tij, bashortes, dy vajzave dhe djalit i them gushllime dhe socializëve të ndershëm, dhe kjo është jeta, pasi ky ishte një akademik i pashpallur në rilindje krimit, në kjo rilindje që s'ka lidhje me Partinë Socialiste, që s'ka lidhje me shqiptarët, prandaj Zoti merr njerëz të mirë dhe ngre në pjedestal njerëz lakuriq kunetër të qeverisë shqiptare, krushqinë e qeverisë shqiptare, të cilët jam i bindur që i ka rezervuar një fund të errët në parajsën e ferrit. Unë jam këtu me qenë se ky frikacak, ky mosmijohës që ka vesin më të përshtirë të shqiptarëve, doli dije dhe unë që në muajin qershor të vitit kaluar, kam bërë rresht dy kërkesa për interpelancë me kryeministrin e drogës, të krimit të organizuar, të shpopullimit, të varfërimit, të vjedhjes pasurive shqiptarëve, dhe asnjëherë nuk pranoi, megjithëse zoti Ruçi e lexoi dy herë emrin, nuk pranoi të dilte përballë. Diem në mungesën time, pa përmendur emrin, duke përdorur deputetët e opozitës së re të cilët i kanë rresht, duke parë që nuk kisha në rreshtin e tij dhe njoha figurën e zezë të këtij njeriu për shqiptarët, ashtu siç e kanë njohur dhe shumë ish bashkëpunëtorët e tij që sot i kanë rrugë, siç shiti Tahirin, siç shiti Dakon, siç shiti Koço Kokdhimën, e shumë bushatin e gjithë të tjerë me radhë. Në qovë se kjo është burë, sot fillon deklarata e parimja, do tjetë përbal meje në parlamentin e Shqipëris dhe do të gjvesh lakurik si qështë. Mos të kujtoj kjo palaco, se ka vdekur prifti dhe videot e priftit apo kasetat të dashi pezës apo të lokalet e tiranës mungojnë. Po e përsëris, nuk mungojnë videot dhe kamrat e këti mashtrusit, të këti skenaristit të 21 janarit, të këti skenaristit të puqit të shtetit, të këti skenaristi që çfarë nuk bëri për të rrëzuar qeverinë Berisha apo edhe zotin Meta. Dua t'ju them që edhe ai filtruari që kishte në grupin e zjarrit, komandant, i dënuar me 10 vjet burg, që nuk është hetuar asnjëherë nga drejtësia shqiptare, që ka qelluar mbi turmën apo s'ka qelluar, ka pas armë tjetër pa leje që ka përdorur apo s'ka pas, siç ka qenë i dënuar 10 vjet. Të hetohet dhe ashtu siç i përdor ata 4 dëshmorët që i futi vet, që i pagoi dhe instruktoi, sidomos në Averiu, për të goditur policinë e shtetit dhe për të kryer një incident për të marrë pushtetin me forcë. Pasi nuk e mori pushtetin me dhunë, pasi ata 4 dëshmorë i përdori. Bëri çështë pamundur për blerje deputetësh, bëri çështë pamundur për pazare me krimin, për marrëveshje të errta e të gjitha me radhë që i pam. Në mes natës apo në mes ditës, edhe këtu afër te shtëpia Koço Kokdhimës në mes shiut. Unë di shumë për të, do t'i bëj publike në përballje drejt për drejt me të, por duhet i them, me qenë se është kaqtrim ky frikacak, ky miliardier, ky njeri që thot s'ka burnene dhe bë pik pik që të gje lekët e mia, po i them, paketorin e ke aty në kraun e djathë, o palaco, aty atë paketor që bën emrimet dhe me lekët, atë paketor që vjedh taksat e shqiptarve, atë paketor që komandon tendrat e shqiptarve dhe ke aty. Dhe këta drejtor të përgjishëm që emrohen nëpërmjet tij, duke filluar që nga i burgjeve, e ke po aty. Dhe po i them shqiptarve që ky njeri që dje kërcënoi me mesazhe zotin Basha ka frikë nga koalicionet, ka frikë sepse ky do marrveshje si 2017-ën me zotin Basha, por nuk e arrin më sepse i doli boja. Dhe vetmja rrugë tani janë mesazhet kërcënuese, është prisja dhe grisja e marrveshjes në rezidencën amerikane, duke përdorur dhe duke krijuar forcë të re politike me deputetët e blerë të opozitës së re, se ky njeri, po ja u them, dhe atë palaçë oligarkë që ja lënë mbrapa këtyre për të krijuar forcën e re politike, që e ka përdorur për të blerë votat, një oligark që jeton Tirana po Durrës, që shoqëron këta deputet, po i bëj thirrje që jo këta, po çfarë do partia të krijojë, çfarë do që të bëj, nuk fiton dot përballë shqiptarëve. Ky ka krimin përballë shqiptarëve të ndeshëm.
Ky ka krimi në burg, e mbrojnë drejtorët përgjithshëm, i cili didhe ai kur ka qenë tek pastrimi parave shumë gjëra për vllahën e tij, kompanitë offshore që ka dhënë gjitha portalet, po kështu edhe me krimin jashtë me këtë polici politike, jo policë thjesht, ata janë shumë të ndeshëm, po policinë politike dhe kujton se do vjedhin, do manipulojnë votët. Nuk ka asnjë rrugë. Prandaj po i them, për t'i dhënë një përgjigje edhe më të sinqertë, Dhelbrën me dy koka do ta shikosh shumë shpejt. E mban mend mirë ai që do të thotë Dhelbrën me dy koka, ky maskara do të thotë që do t'ja them aty në parlament, e shprehje e tij në një grup të madh pazargjinjësh në një lokal dhe në një vend të fshehtë kundër puçit të 20 janarit, kundër ngjarjeve dhe kundër me fjalë interesave të shqiptarëve. Dhe çfarë ndodh? Mos keni më rast, do t'ja them të gjitha ballë për ballë, tani u hapën letrat dhe po i them, ky është një mosmenjohës i tmerrshëm i shqiptarëve. Lidhur me deklaratën që bëri, që unë jam rast unikal, që unë e kam thënë para shqiptarëve rastin e zhgënjimit dhe rastin që nuk bëra fushat me strukturat e Partisë Socialiste, po për shkak të një zhgënjimi, po i them. Rast unikal nuk është rast im, nuk paskam votuar veten time. Pse ky Palaço paska votuar veten e tij me këto listat mbyllura? Atëherë unë po i them, nëse që nga rast unikal ky rast im, po i them në 2005-ën këtë person që ka sot zëvendës kryeministër në komunën më të madhe të Berati të Tllak me 12.000 vota, është rrau nga naime me hemër që në 2005-ën, hapni letrat me qeseni media. Në 2007-ën, kundra koalicionit të majtë dhe kundra koalicionit të djathtë, 10 parti të majta, kundra kryetarit PS-së së rrethit, ka marrë komunën me 662 vota. Po në 2011-ën, i kanë dhënë dhe komunat të tjera të Partisë Socialiste, i ktheva në Partinë Demokratike, Lumas, Kozare, Perondi, e të gjitha me radhë. Po kështu dhe në 2013-ën në zonat e mia, zhgënjimet i kanë treguar. Dhe unë po i them, ky humbjen e ka të qartë. Votat i vinë atë qarku i Berati, më mirë që i dojë gjithani, se po vinë zgjedhjet. Votat po i thëj, po i bejnë deklaratë publike. 4-3 del për erë të parë në qarkun e Berati, se fillon me B. Këtu fillon. 4-3 del për erë të parë se ky e di mbështetjen time të fortë të majt që kam në qarkun e Beratit. Por të majtët nuk janë me këtë, që shiti Tahirin, që shiti Koçon, që shiti gjithë të tjerët, e të gjitha me radhë. Apo dhe të tjerët që janë të lidhur dhe që e duan Ramën duke folur këto thirrje. Prandaj po i them, nuk pyet Lefter Maliki as na presionet e ndonjë të opozitës së re, as na presionet e këtij krimineli me miliardat e shqiptarëve, por është i drejtë për drejtë siç kam qenë drejtues policie që të burgosur me burgin përjetshëm janë sot në burg e të gjitha me radhë. Shumë gjëra mbase edhe mund të kem harruar, por t'jeni të bindur që kjo lojë midis me dhe ti sapo ka filluar është drejt fundit, ka frikë nga koalicionit, do të grisin marrëveshjen, nuk është për lista e hapura siç e kam thënë, i përdor të opozitës së re, i keni parë votat siç kanë qenë. Nëse ju si media, që nga dalja ime e parë publike, unë nuk kam thënë që përfaqësoj opozitën e Bashkuar jashtë. Kam pas paknajsi për liderin e opozitës. Kam qenë kritik ndaj qeverisë në të gjitha qendrimet e mia. Të gjitha votat e mia ka qenë kundra koncesioneve, PPP-ve, komisionit presidentin, anti-shpifjes, KÇK e të gjitha mëra. Apo dhe këto koncesionet e fundit, vjedhje miliona euro që u miratuan dje këthimin e dekretet të presidentit. Pra ndaj po ju them, do më keni për balë, më mirë që filloj kjo loj, është frikacak. Nuk është trim, kriminelli, mbani me në mua, janë frikacak, ai është një bos i krimit dhe i drogës dhe ka frikë në përballje të drejtë për drejtë. Kur të doj, jo Ruçin e të tjerë të ketë aty, 120 deputet janë kundra meje. Aty janë vetëm 10 deputet të ndershëm, të cilët do votojnë marrëveshjen. Dhe këta po shantazhohen, dhe këta po kërcënohen. Nuk është Rama që i do këta deputet, se unë si jam i Ramës. Është Rama që do deputetë për bllokimin e reformës. Është Rama që do çdo lloj bllokimi. Dhe tani na del edhe për Parlamentin Evropian, del me teza të tjera. Është ky njerëz që do mbaj përgjegjësi, ky njerëz që s'ka lidhje me Partinë Socialiste, ky njerëz që ka lidhje me rilindjen e krimit, me oligarkët që po i përdor dhe për opozitën e re dhe shumë shpejt do të dalin. I ku koha, edhe Dritan Prifti i ndjer aty ku është përdorur drejt për drejt nga ky Palaço në ky Palaço me fjalë është përdorur për puçin e 20 janarit. Me gjithë skenarin dhe duke ndenjur aty Matan, urës lanës vet duke rrëlluar kokën e krimit dhe duke vrarë njerëzit aty përballë me demonstrat, duke qelluar fort mbi policinë e shtetit. Keni parë ju deri më sot qytetar që kanë qelluar policinë e shtetit, e pati ju çfarë ndodhte me hundj mbi garde me policinë e shtetit. Pra ky është një monster që duhet largohet dhe do largohet me votën e shqiptarëve. Ky është deklarata ime, edhe do zoti që ambasadat amerikane, departamenti amerikan i shtetit, Bashkimi Evropian, Parlamenti Evropian e kanë zbuluar, po ta zbuloj fytyrën e vërtet. Nëse ka drejtësi, ky njeri duhet para hekurave. Lekët e shqiptare, kudo që i përdor, me vllahën e tij apo me të tjerë, duhet të zbulohen. Janë miliarda euro, me fjalë dhe u mbaj përgjegjësi, nëse ky njeri nuk e ka vjedhur, nuk e ka robruar,
nuk i ka marrë pronat shqiptare, taksat shqiptarve, i terrorizoi, i futi në panik, i shpopulloi, 44.000 veta kanë ikur vetëm vitin e kaluar, jashtë shtetit, janë gati për të ikur, është mbushur vendi me Afganistan në durrës e iranian e gjitha me radhë, pra ky njeri duhet të marrë fund. Ky nervi im është nerv i sinqert, nervi drejt për drejt dhe në një përballje dinjitoze, me votë dhe në parlamentin e Shqipërisë. Të vi kur të doj në përballje. Dhe do ja them edhe me emra dhe ku ka qenë dhe çfarë pazarësh ka bërë. Ka keni pritur deri tani që se keni bërë zot Malishe? Kam pritur përballjen drejt për drejt me të, dy interpelanca, verifikoni janë apo s'janë. T'ja them në sy, shikoj sa trim është. Mos ju duket se është trim sepse aktron dhe me ju, me atë mjekrën e vet, bën batuta, po këtu janë batuta krimi. Edhe me kriminalët ulesh, duken aq të qetë, duken sikur janë aq të zgjuar sa s'ka më. Ky është një kriminal, ky është një sharlatan i gjatë, një bel kaputur. 1 miliardier me paratë e shqiptarëve që do bie shumë shpejt. Nuk ka lidhje Partia Socialiste, unë vi vetë nga Partia Socialiste. Nuk ka lidhje, takoj çdo javë socialist në Kuçov, Beraz, Krapan, Tiranë dhe kudo. Nuk e duan më. Kujton se do blej vota, kujton se do manipuloj, luftoi për të depolizuar komisionet në administratën, të cilët i ka politike siç ka kthyer dhe policinë. As drejtori përgjithshëm policie, as drejtori përgjithshëm burgje, as tjerë administrata nuk i do. Po i shantazhojnë, po i mbajnë në presion politik siç po bëjnë vetingun e pat zonjën Ajdari. Por mua unë kam respekt për zonjën Ajdari, pavarësisht se në momentin që firmosi marrëveshjen në rezidencën amerikane vazhduan ndaj TM-s, nuk e di çfarë drejtësiale të bëj punën e saj, por çfarë çai bën. Pra dhe bën aktrime tani. Bile vetë disa interpelanca që bën aty, e disa zhurma që bën me disa deputet, që i ka të tij, që nuk i një opozita jashtë, me fjalë bën qëllimisht dhe i fut vet. Ky është aktrimi i tij i vështirë. Le të merret me mua, unë jam i vetmi zë aty, drejt për drejt, le të fusin çfarë të dojë deputet forta të opozitës, të mazëronës të përballen me forcën e ligjit, e thilej provokime se unë nuk ka kërcënime. Ky njeri do iki me turp në skena shqiptare. Ky ka marrë peng fatet e socializmit, fatet e vendit, ky ka lidhje vetëm me krimin, me oligarkët, ky s'ka moral familjar, ky s'ka moral shqiptar. Ky do iki me turp, kaq. Juve një opozita jashtë? Unë jam me opozitën jashtë, kam deklaruar që ditën e parë, kam ngritur dy gishtat në parlament dhe kam thënë, përfaqësoj opozitën jashtë, jam kundra korrupsionit të qeverisë, edhe disa marrëveshje të fsheta 2017 që bëri zoti Basha, i cili ka kërkuar ndjes për listat dhe për marrëveshjen dhe nuk pa arrin dot me marrëveshje, prandaj thotë do mund të griset dhe i bën presion zotit Basha. Opozita e Bashkuar është drejt fitores. Asnjë forcë politike nuk bashkohet me këtë. Nëse do të bashkohet Partia e Re që do krijojë me oligarkët që po ja vënë mbrapa, me parat apo me pazaret që po bën, kjo forcë e re politike që do krijohet për të sharë qeverinë në thonjza për të marrë 100 vota në një rreth e 100 në një tjetër, po jo këto të bëj ky. Por nuk fiton dot përballë dëshmërisë së shqiptarëve.